Një aksident i rënd ka ndodhur sot në Kroaci, ku autobuzi i linjes Frankfurt-Prishtinë ka humbur kontrollin dhe është rrokullisur, ku si pasojë 10 persona kanë humbur jetën dhe 10 të tjerë janë lënduar. Në një linjë direkte për RTK-n, dy nga persona që i kanë mbijetuar këtij aksidenti kanë treguar se si ka rrjedhur ngjarja. Ka ndodh brenda një minute, vetëm kemi parë se është rrëzuar autobusi, kemi parë kiamet, shoferët kanë qenë në gjumë, ata janë ndruar ko pas kohe, ka thënë njëri prej të mbijetuarve. Një tjetër pasagjer i cili ishte brenda autobusi që u aksidentua, tregoi se të lënduarit janë mirë. Autobuzi ka shkuar zvar diku rreth 100 metra, të lënduarit janë më mirë, ka pohuar edhe njëri prej të lënduarve. Ndërkohë kryeministri Albin Kurti është nisur drejt Kroacisë, ku do të vizitojë edhe të lënduarit që po trajtohen në spital.